Mirë, jam më rikthyer sërish, jam drejt për së drejti në 18:30 i rikthehem temës me cilën startova në fillim të emisionit, madje do t'i drejtohesha doktor Ulqinakut. Doktor Dritani, ne kemi së fundmi një studim të Akademisë Sonë të Shkencave, e cila thotë që imuniteti tufës në vendin tonë është arritur diku mbi 70% e popullsisë. Por kemi gjithashtu edhe një studim që na mbrin nga Izraeli, që thotë se imuniteti natyral është disa fish më superior ndaj imunitetit të fituar nga vaksina. Pyetja që kam për juve është, ky imunitet që ka, supozojmë, këtë imunitet që ka fituar shoqëria shqiptare në këto ditët e fundit, sipas studimit, sa do të arri në leximin tuaj ta zbuz, ta mbaj në stand-by avancimin e deltës? Rezart, më lejo të saksoj diçka që e thash jo të saktë herën e parë. Jepi. Sot që flasim, vaksinimi me 2 dozë është 33%. Po mirë, kjo është një lajm i mirë. 33% besnik është mirë. Është mirë, po, okay. Është ritëm normal, ritëm. Super. Po. Ndërsa sa i përket studimit, do isha i rezervuar, të thënë të drejtën, më tepër me reklamimin e imunitetit të tufës, sepse është një studim që unë gjithmonë studimet i vlerësoj, sepse është një dhënë më shumë, por nga natyra si epidemiolog jam skeptik, sepse ka disa gjëra që nuk më shkojnë, nëse mund të them kështu. Se nëse do kishim një imunitet të arritur të antitrupave të gjetur nga studimi i Akademisë së Shkencave në 73% të popullatës shqiptare, nuk korrespondojnë të numrat e lartë të infektimeve ditore. Pra, domethënë, si ka mundësi që kur shifrat zyrtare, të paktën me ato që janë testuar me PCR dhe me testet e shpejta, niveli i personave të cilët e kanë kaluar është rreth 5% dhe plus edhe personat e cilët kanë bërë 2 doza vaksinë është 33% sa thot, po t'i mbledhin të dyja që nuk duhet t'i mbledhin normalisht, po hajde po e zem se t'i mbledhin, shkon diku te 38%, po të rrumbullakojnë përsëri shkon diku te 50%, pra domethënë unë jam pak skeptik, thaj, janë disa nëse mund të ndërhyj me doktor Tani, te pjesa e studimit të Akademisë Shkencave, unë e pash me vëmendje, është ajo që thotë doktor Tani, okay, është një element shtesë, është një bazë të dhënës shtesë, por sigurisht nuk ka pas nuk është e bazuar në një studim eksakt të ndjekur, të monitoruar me analizat laboratorike të përgjithshme. Që ta bënte këtë studim, doktor? Është studim i vështirë, do në investim sigurisht, do në investim asgjë nuk bëhet pa para. Edhe shqiptojsh duke bërë studimet e veta, sidosh më nuk lejo të japë shifra. Desha të ndalosha pa ikur këtu se fal doktor Tani. Pa ikur studimi izraelit më pëlqen shumë se dhe më konvenion në një bindje time. Imuniteti i krijuar natyralisht është më i fortë. 27 herë më shumë se sa i krijuar. Dhe kjo është thelbësore. Dhe unë te kjo pjesë e këtij studimi po themi do të nxjisja dhe institutin e shëndetit publik që ka edhe kapacitetet profesionale dhe duhet të krijojë dhe burimet njerëzore, burimet financiare, sepse s'bëhet as studim pa burimet financiare. Për të bërë studim dhe për të parë, kush është sjellja e të rinfektuarve, të vaksinuar dhe të imunizuar, dhe kush është sjellja e tyre në hospitalizim, dhe elementi tjetër shumë i rëndësishëm. Tani kemi një problem tek problemi i vaksinës, po kthemi. Se mirë që ma kujtoi studimi i Izraelit për të dalë te kjo temë. Më fal doktor Tani se po të markoha. Tani jemi në një situatë kaotike globale. Kemi qenë historikisht që ditën e parë që ka dalë SARS-CoV-2, qoftë Organizata Botërore e Shëndetësisë, qoftë shumë institucione prestigjioze ndërkombëtare. Tani, pse duhet të bëjmë vaksinën me dërdirim, me një kosto financiare të caktuar, të kemi imunitet natyral, të bëjmë dhe tamponin për të kaluar kufimin. Tani këto janë abuzime që nuk po i bën vetëm Shqipëria, po ne si majmuni imitojmë një gjë që e kapim dikun, por kjo është e gjithë në qoftë se unë kam bërë vaksinën. Sigurisht nuk jam imun 100%, po sigurisht nuk jam imun as nga tamponja. Normal. Unë e bëra tamponin tani, dola negativ, pas 7 minutave, pastaj mund të jem i infektuar dhe se ka shfaq në organizëm akoma, domethënë po i mbysim njerëzit me burokraci,
kosto financiare. Doktor Ulqinaku, mund të jemi pak më fleksibël, ky është një shqetësim që te kjo pjesë kam hasur. Dhe doktor Tani do dere shumë për shembull që Instituti i Shëndetit Publik apo institucionet tona të përpiqeshin të shikonin të bënin një studim në lidhje me imunitetin organik, pra një organizëm që ka reaguar dhe ka krijuar imunitet në organizëm pasi është rënë në kontakt me virusin dhe imuniteti që t'jep vaksina. Sigurisht Ësakt. E ndjekim është më i fortë. Doktor, keni një mendim tuaj? Jo, mund të them që ne kemi filluar një studim me këto parametre që doktor tha, por për hir të studimesh komplekse, për hir të partneritetit, që kemi një partneritet si me CDC-n ashtu dhe me WHO ose Organizatën Botërore të Shëndetësisë, studimi zgjatet mbi një vit. Dhe prandaj si thuaç jemi të avashtë në dhënien e këtyre rezultateve paraprake që do dojshë shumë që ti jepshin, por etika profesionale ma ndalon. Ajo që duhet të them është që pa diskutim që mbështes imunitetin natyral dhe pa diskutim që bie dakord me gjetjen e studimit të Izraelit dhe do dojshë shumë që si thuaç për hir të një sensibilizimi të mos lançohej shumë ky imuniteti i gjetur nga Akademia e Shkencave, sepse frika ime si mjek është që ndoshta është shumë pyetja ai studimi o doktor Tani tash se nuk ka bazë dhënash dhe numri të testuarve studimi më fal se po e them, më fal se po e them. Është thënë si opinione që kemi unë e disa mjek që kemi thonë ka shku te 60%, te 30%, te 70%, hipotetikisht duke bërë statistika në trurin ton me kaq njerëz që janë infektuar, kaq që kanë rënë kontakt, kaq që janë tamponuar, kaq që nuk e kanë shfaq infeksionin, po themi kaq të hospitalizuar dhe kaq mortalitete, teorikisht i bie që ti doktor si ndërprem po. Jo, ajo që do të dojshë si thuaç si mjek është që të mos si thuaç ky studim është që ne tashmë kemi arritur atë imunitetin e tufës dhe duhet të jemi të mbrojtur me që të tjerët janë të imunizuar. Në asnjë mënyrë, sepse kjo tregon që ti edhe kur je imunizuar, riinfektohesh dhe infekton. Pikërisht kjo që thot doktori është ajo që theksi, domethënë nuk duhet ta lançojmë së tepër gjetjet e këtij studimi, domethënë. Sepse ul vigjilencën. Saktë. Ul vigjilencën, domethënë thjesht për doktor Ulqinaku, ecim më tej me pyetje se kam shumë. Jo, të lutem zoti Xhaxhiu. Do doja të rria këtu edhe me doktor Tanin. Shumë e rëndësishme. Sigurisht thashne jemi imitues si majmuni, por është problem botëror. Pse duhet të mos studiohen mirë imuniteti natyral dhe imuniteti nga vaksina? Pse duhet ta vaksinojmë? Unë kam raste personale, po themi studim për qefin tim. Nga rrethi shoqëror imi dhe familjar, kemi bërë analiza, kaluar, është imunizuar naturalisht, ka pas antitrupa, ka bërë vaksinën, ka më pak antitrupa. 2-3 veta, 5-6 veta, nuk përbëjnë baza studimja, nuk janë studimja, por problemi është standard. Pse duhet t'i bëjmë vaksin një qytetari që ka bërë, kjo nuk është problem shqiptar, duhet ta faksojë, nuk është problem botëror, nuk është shqiptar. Tani ne pse duhet ta përforcojmë imunitetin organik natyral me vaksin? Ti lëm paralelisht, pra, ka qenë politikë botërore e pasakt, si që theksova më larg, ka bë gabime OBSH-ja, institucione shumë më prestigjioze se institucione shqiptare, sepse duhet t'i kategorizosh dhe në kohë ti e shikon që po, kemi këto pikpyetje, atëherë ti vaksinojmë të gjithë. Doktor Tani, një mendim? Jo, nuk ka shumë vend për debat. Ajo që do të thojsha, jo për ta kundërshtuar doktorin, por për t'i thënë që kemi vepruar në bazë të disa protokolle që doktori... Jo, nuk e kam në Shqipërinë, doktor Tani. Është e vështirë të dalim jashtë protokolle, pavarësisht se mund të ketë logjik. Pa ne kemi thënë, pavarësisht si thua, infektuar apo jo, është një plus nëse ne vaksinojmë dhe me që edhe protokolle... Janë sa mos administrative, pra. Unë kam kaluar naturalisht, kam bërë vaksinën, duhet t'i në të udhtojmë avion dhe duhet bëj dhe tamponin, paguaj... Saktë. Të qëndrojmë tek njerëzit, doktor Tani, njerëzit Novax, është një fasho e madhe këtu në Shqipëri. Çfarë duhet bëjmë me ta? Duhet, doktor Besniku ishte kundër vaksinimit të detyruar.
Keni juve një mendim... Ndërgjegjësimi. Okej, ndërgjegjësimi, po... Unë pa shku te doktor Toni që ta ndajmë. Unë jam për vaksinimin, sigurisht. Dakor. Unë jam njeri optimist nga natyra, që t'jemi qartë, nuk besoj të teoritë konspirative. Ekzistojnë, po unë s'kam besuar në jetën time në asnjë fushë, jo në rastin e vaksinave. Ato janë të kolauduara në laboratorët më prestigjioz të botës nga pikpamja shkencore, unë i besoj shkencës dhe shkenca ka vërtetuar që ka pas sukses me historitë e vaksinimit në botë. Teoritë konspirative pastaj për mua janë banalitetet totale. Doktor Tani? Unë kam qenë kundër vaksinimit të detyruar, por për hir të vërtetës kam filluar të ndryshoj mendjen. Për arsyet e vetme është që lëngata e tej zgjatur, pse duhet ta vuaj unë që jam i vaksinuar atë si papërgjegjësinë atyre personave që janë që nuk duan të vaksinohen, ose që reklamojnë me forcë teoritë nga më të çuditshme. Nëse do mendojshim për një moment që është një qeveri botërore që do që të vrasi popullatën e vetë, do na kishte vrarë me kohë. Kanë një shprehje vëllezërit tonë kosovar, nëse e kanë këtë mendje gjithë qysh do ta bëjnë. Po. Gja janë të bo, Kështu që dhe për një arsye tjetër që dikush mban përgjegjësi. Domethënë është qeveria që mban përgjegjësi. Pra, në momentin që ta zgjemi, nuk e dim se çfarë do ndodhi mbas një muaji. Pra, gjithmonë ne supozojmë, shpresojmë, të paktën me këto shifra që kemi që situata të mos agravohet, por ekziston një përqindje dhe këtë më lejoni ta them, që ne nuk e dim. Dhe mund të përkeqësohet, pra kjo ne nuk e dim mund të përkeqësohet. Dhe kush e marr përgjegjësinë? Është pa diskutim është qeveria e parë që marr përgjegjësinë, ajo që duhet shkojë në giljotinë. Me të drejtë, pa të drejtë, është e padiskutueshme kjo punë që duhet marrë përgjegjësinë. Prandaj them jam pro detyrimit të disa grupeve realisht në risk. E kuptoj. Sigurisht, shiko, unë thash çelëmin, ajo është një masë administrative, e gjykon qeveria dhe merr është në drejtën. Me që jemi tek masa, doktor Besniku pak minuta përpara tha, jam partizani shtrëngimit të disa masave. Doktor Tani, themi gjërat në sy dhe ballazi. A ka ardhur koha që qeveria përmes mekanizmave të saj të bëjë disa shtrëngesa në raport me shkujdesjen idiote që ka shqiptari? Unë kam qenë pak ditë më parë në Romë, në Paris, në Milano, dhe kam parë, doktor, se si qytetarët e këtyre vendeve mbanin maskën kudo ku ishin në ambientet mbylluar. Çfarë duhet bëjmë? Çfarë duhet bëjë qeveria? Pra, ato që kanë bërë dhe qeveritë e tjera, pra në momentin që ti ke lirshmëri në ekstrem të vaksinimit pa pagesë, pa diskutim që mund të thuash kujdo që ti nuk do futesh në kinema nëse nuk ke pasaportën e vaksinimit. Nuk do futesh në eleksion nëse nuk ke pasaportën e vaksinimit. Nuk do futesh në autobus, në restorant. Pra këta janë ato masat që si thua janë detyruese, po jo detyruese drejt për drejt në fundit. Pra nëse ti je i qytetar i lirë që nuk do të futesh një vaksinë në trupin tënd, okay, vazhdo në lirshmërinë tënde, po mos më rreziko mua. Mos bëj, pra nuk është detyrimi plot, ti kufizohesh nga disa për të ruajtur të tjerët. E kuptoj. Doktor Tani, nga disa mjekë me ngarkesa opozitare të themi, është kërkuar rivaksinimi me personat që janë vaksinuar me Sinovac. Tani, juve si doktor, juve si epidemiolog, jeni dakord me këtë ide? Të thënë të drejtën rrezart, bashkë kemi komunikuar disa herë, unë asnjëherë nuk kam thënë, nuk mendoj, nuk kam menduar dhe nuk kam për të menduar që një institutet kërkimore ose ato fabriket prodhuese kinese ose ruset janë më të dobta se amerikanet, anglezët. Pra, bota, ka drejt doktor Tani do të kundërshtoj. Ka një problem, doktor Dritani, lutem, ka një problem. Të thjesht dhe të vogël. Botërisht janë dy institucione të certifikuara me kapacitete profesionale analizimi më prestigjioze të globit, që janë FDA dhe EMA. Përpasoj, për të siguruar qarkullimin e barnave në Republikën e Shqipërisë, prej vitit 2004, është miratuar ligji për barnat dhe shërbimit farmaceutik, që ju beson vetëm këtyre dy institucioneve. Pra, është e qartësuar në ligj. Jo Shqipëria i dashur Besnik, jo Shqipëria. Ne nuk jemi në ombrellën e këtyre dy organizatave. Pa diskutim, nuk do të Jo, më fal. E kete sankcionuar në ligj, doktor Ulgjinaku. E kete sankcionuar në ligj që barnat në ombrellën e OBSH-s. Barnat, barnat, flasim, jam duke folur për barnat.
Barnat duhet të jenë. Ti flet për Barnat sepse ke një Jo, po eksperiencë. dakor, e njoh pranaj po ta them. Por e njeh edhe ti, nuk është se njeh ti. Problemi tjetër është vëlla, është e pa certifikuar. Nuk është pastaj, është muhabet kafeneja ajo, unë besoj që nuk janë më dobta prodhuesit kinez apo rus se sa ata amerikan apo anglez. Kjo është çështje diskutimi tjetër pastaj. Problemi është ne I besojmë institucioneve shkencore me kapacitete certifikuese. Dhe I ka Italia, Franca, Gjermania. Unë këtu aderoj të shkoj, këtë do t'ju jap edhe unë qytetarëve dhe popullit tim. Kjo është diferenca te kjo pjesa. E kuptoj. Për shembull, t'ju bëj një pyetje se sapo më erdhi në inboxin tim dhe thot, "Beja doktor Ulqinakut, jam I vaksinuar me 2 vaksina Sinovac. Më lejon mua të themi një vend I BE-s të kaloj?" Jo. Jo, nuk e lejo. Okej. Jo, sepse thamë se BE-ja është në mbredhjen e këtyre 2 organizatave që sapo përmendi doktor Besniku. Pra ajo lejon ato vaksinat që ka certifikuar për vete. Është mos e qartë. E kuptoj. Doktor, besoj se jeni në dieni të një raporti të Komisionit Evropian që konfirmoi se Shqipëria është ndër vendet me vdekshmëri më të lartë në Europë me COVID-19. Është ky një informacion I saktë, ju ka mbritur juve në ISHP? Ma përsi të herë pyetën Ka një raport të fundit të para 2 ditëve të Komisionit Evropian, I cili thoshte se Shqipëria renditet ndër vendet me vdekshmëri më të lartë për sa I përket COVID-19. Dhe thonin që numri shkon diku ke 16.000. A merret ky si një burim I besueshëm? Jo nga Covid-i. Niveli I vdekshmërisë po. Pra do të thënë shifrat të vdekshmërisë janë zyrtare dhe është ajo që kemi diskutuar. Pra nuk jemi ne bëhet fjalë për studimin e Eurostatit doktor Tani që Shqipëria ishte vendi me më pak akses në rajon. Më lejo ta më fal. Pra, nuk jemi në gjendje që të themi një personi I cili është certifikuar nga mjeku I tij I familjes ose mjeku I spitalit që ka vdekur nga një smundje tjetër që ka qenë me Covid. Pavarësisht se ai mund të ketë qenë si thua I infektuar me Covid. Për momentin nuk e bëjmë dot analizë. Ne kemi marrë që vdekjet nga Covid janë vetëm ato të cilët janë certifikuar me PCR pozitiv ose me tampon të shpejt pozitiv dhe ka sjellë si rezultat vdekje. Ndërsa për vdekjet e tjera, pa diskutim unë besoj që ka shumë lidhje Covidi në rritjen e numrit të vdekshmërisë, por nuk them që 16.000 vdekjet ka ndodhur si pasojë e Covidit. Nuk jemi në gjendje edhe pasojat që janë post-Covid, për shembull, janë pasojat post-Covid që ne nuk kemi bërë studime, nuk I kemi kapacitetet, ka shumë elemente të tjerë, post-Covid është shumë problem sepse shumë pacient kanë vazhduar, po themi, aty ku kanë pas dobësitë organike se ne kemi thënë shumë herë që SARS-i godet ato dobësi organike që individi ka, kush ka probleme renale pra të veshkave, apo gastrointestinale, apo pulmonare, apo kardiake dhe fillon në kohë. Pastaj, për hir të vërtetës tek disa të smur kronik, pavarësisht se ka prodhuar antitrupat dhe vaksina, ka lënë dobësi në organizma, por këto nuk mund t'i themi me kompetencë, sepse nuk janë bërë studime në vend të botës të mirëfillta shkencore, por unë kam me raste sporadike që për shembull është rrit mortaliteti për shkak të smundjeve të tjera, por nuk është I përjashtuar edhe virusi. Okej, doktor Ulqinaku, pyetja fundit. Më lejo të them edhe diçka tjetër shpresë që numri I vdekjeve mund të jetë rritur edhe si pasojë një neglizhence krahasuar me diagnozat e tjera, sepse për një periudhë pak 3-4 mujore po dhe mungesë aksesi se janë lënë pas dore. Mungesë aksesi, eksakt. Mungesë aksesi. Po. Doktor Ulqinaku, pyetja e fundit për juve. Mendoni se Shqipëria do të kalojë në të njëjtat probleme që kaloi, shiko, jemi në fillim të vjeshtës, kemi një dimër të gjatë përpara. Pa dashur t'ju vënë në rolin e një orakulli. Parashikoni që neve në muajt nëntor, dhjetor të kemi atë kurbën e frikshme që e patëm vitin e kaluar? Unë besoj që jo, dhe prandaj jam edhe pro këtyre masave ekstreme që që ka propozuar kryeministri dhe qeveria. Pra, realisht, nëse
Thash, dikush duhet marrë përgjegjësi. Unë jam pa diskutim për që qeveria duhet marrë përgjegjësi. Por më mirë të shahet sot se sa të kemi vdekje plus nesër. Ky është qëndrimi. Doktor Ulqinaku, të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt, gjithnjërës aton qetësi dhe besueshmëri në biseda me juve. Të falenderoj dhe njerë. Falenderoj edhe unë. Doktor Jakja, i rikthejm edhe në këto minutat e fundit. Juve ishit, i kthejm pra pasaj që thatë, shtrëngimin e masave. Qarë tip masash? Shtrëngimi i masave, shiko. Qarë mund të Të ulim grumbullimet, është thelbësore ulja e grumbullimeve. Qytetarët të respektojnë masken, distancimin fizik, këto janë detyrë Po kishim koncertin e Ermal Metës para 2 ditëve me 5.000 veta në. Po kishe koncertin, kishe kuvendin a kongresin a asamblejën e Partisë Socialiste, ku dinë se çfarë. Berisha sot. Okej. Po, jo okej. Jo. Me një sallë me 1.000 veta. Ti tash 2 net përpara ke pas Ermal Metën me. Edhe. Okej. Para 10 ditëve ke pas në Pallat Kongreseve 7.000. Mbrëmja Galaqi u bë ke. Të gjitha këto merat janë të egzageruara dhe janë të tepërta, sigurisht. Nuk është asnjë lloj nevoje të bëhet, por thelbësore është rritja e buxhetit për shëndetësinë. Kjo po. Ato që para 2-3 ditëve ka dalë një studim i Eurostatit që ne kemi mungesë aksesi, jemi në vend parë në Evropë dhe në Ballkan, se nuk po krahasohemi me botën. E ke Serbinë 10 herë më poshtë, ke Kosovën 3 herë më lart me akses shëndetësor, Maqedoninë, dhe ti duhet të rrisësh buxhetin. Ne kemi buxhetin më të ulët në rajon për shëndetësinë dhe përpasoj atë në mënyrë ekselente e kemi transferuar tek privati. Me pak fjalë e kemi vjedhur. Saktë. Besi falenderoj fort që ishe me mua. Faleminderit. Miq, zonja dhe zotërin, tentova sot të hedhë një zilk duke ju shtuar këmbanave të mëdha që pritet të fillojnë të bien, të bashkoj dhe unë zilkën time nga kjo studio modeste, në mënyrë që të sensibilizoj dikë. Të sensibilizoj sepse fillimisht jeni juve, pastaj është doktori, pastaj është qeveria, pastaj janë masat. Gjithçka fillon tek gjithë secili prej nesh, tek mbajtja e një maske, tek distanca, tek kontrolli. Por ajo që është më e rëndësishmja, dhe më besoni, doktor, e ndanë edhe juve me këtë, me mua besoj, çfarë roli luan faktori dytë më i madh i rrezikut COVID-19 që quhet ndryshe sindroma e frikës, lëreni tej sindromën e frikës. E di, prandaj drejtohem miqve të mi. Shkencerisht, paniku. Bravo. Paniku ndikon ul imunitetin në mënyrë absolute sepse ulet shpejtësia e qarkullon e gjakut dhe përpasoj forcat imune nuk qarkullojnë. Lëreni në shtëpi në sindromën e frikës dhe bëni duke qenë të kujdesshëm. Përjashtojmë frikën. Për jetën normale, jetën dashuroni, lëvizni, bëni seks, bëni gjithçka, vetëm lëreni frikën. Ishte gjithçka për sot. Shihemi nesër, natë e mirë.